Dhimbja e qafës ndonjëherë është vërtet e padurueshme. Ndonjëherë na bën të ndihemi keq kur ndodhemi në ambiente me njerëz dhe në të shumtën e rasteve nuk të lejon të kesh një ditë normale, pasi duket si një peshë e madhe që i ka zënë rrugën mendimeve. Mirëmëngjesi zotri Arbanes dhe mirësardhët në Fresh Air. Faleminderit që planuat ftesën të vini prej Prishtinës në kas për Fresh Air për një intervistë. Faleminderit për ftesën, për mua është kënaqësi që të jemi ftuar në emisionin 21 këtu në Maqedoni. Faleminderit shumë edhe një herë. Kështu sot do të flasim rreth shumë sëmundjeve që lidhen me fizioterapinë, por na tregoni në fillim se çfarë është fizioterapia për të gjithë ata që nuk e dinë. Fizioterapia është një drejtim i mjekësisë e cila merret me riabilitimin fizioterapeutik të problemeve të ndryshme të cilat i kanosen drejt për drejt trupit tonë nga sëmundjet e mëhershme apo ato sëmundjet të cilat vijnë drejt për drejt nga faktorët e ndryshëm në trupin tonë. Po, çfarë dallimi ka fizioterapia nga masazhi? Dallimi është i madhë për arsye se fizioterapia merret me trajtim në problemet të ndryshme dhe njëkohësisht shërimin, mirë po masazha është një degë e cila futet në kodën e fizioterapisë, mirë po më shumë tek ne dhe kohët e fundit merret për problemin apo relaksimin e trupit apo relaksimin e një regionit të caktuar e cila personi vuan nga ai problem. Ndërsa dallimi mes fizioterapisë dhe masazhës është shumë i madhë sepse fizioterapia dhe njëherë e që bën parandalimin e sëmundjes, trajtimin e saj dhe njëkohësisht edhe shërimin e plotë të asaj sëmundjes. Po, cilat sëmundje shërohen me fizioterapi dhe sa kohë duhet, sa kohë merr shërimi? Apo varet se çfarë sëmundje është? Gjithmonë fizioterapia i trajton ato sëmundjet të cilat vijnë me një diagnozë të caktuar nga mjeku ordinus, për shembull vijnë me një diagnozë të caktuar nga ortopedi, neurologu, pastaj fiziatri, pediatri, pastaj na merrem edhe me shërimin e tyre, gjithmonë duke u kyçur nga diagnoza paraprake që na vjen nga mjeku ordinus tek ne. Po, sa e njohin njerëzit fizioterapistin, sa vinë, sa shpesh? Kote e fundit tek ne në Kosovë, por besoj edhe këtu në Maqedoni, ka filluar që fizioterapia ta merr një hov të madh. Me një fjalë, ka filluar të futet në trendin e riabilitimeve të ndryshme mjekësore. Më herët ka qenë e panjohur, mirë po tash këto vitet e fundit fizioterapia futet një ndër profesionet jo e para, për ndoshta e dyta për riabilitimin apo shërimin e sëmundjeve të ndryshme. Seancat, them, apo trajtimet fizioterapeutike zgjasin rreth 10 ditë, apo ose ndoshta edhe më shumë, por atë sa... Riabilitimet fizioterapeutike më varet edhe nga shkala e problemit apo nga sëmundja e cila vije pacienti për trajtim tek ne. Gjithmonë merret një mos kohore dikon deri 10 deri 14 ditë, mirë po më varet edhe nga problemin, që ose një sëmundje ka qenë akute, atër edhe shkala e trajtim të fizioterapisë është me vogël, mirë po në që ose një pacient vjen me një problem kronik, atër edhe shkala e rehabilitimit apo koha e rehabilitimit do zgjasë, më varet dhe më thonë nga 10 ditë, 20 ditë, mirë po me pauza, dhe duke filluar prapë edhe me seancat e tjera në që ose është nevoja. Po sa herë në vetë mund të bëhet fizioterapia, mund të ndodhë edhe më shumë se 3 herë ose 4? Ka gjasa që fizioterapia përdoret me një kohë të gjatë duke filluar edhe me vite të tëra, nga një vit deri në 2-3 apo 4 vite duke e pa edhe probleme. Për shembull, tek riabilitimi të pleksusëve të ndryshme, atëherë duhet të ditur që një riabilitim fizioterapeutik zgjatet me vite të tëra. Sa e ndihmon fizioterapia një person më njëherë pas ndërhyrjes kirurgjikale? Gjithmonë pas ndërhyrjes kirurgjikale, vendin e parë është fizioterapia, duke e menjanuar shkallën e edemës, pastaj duke filluar lëvizje të lehta për funksionimin e një gjymtyre ku ai është operuar, pastaj deri te rifunksionalizimi i gjithë trupit të tij. Domethënë fizioterapia ka rolin kaq pas operimeve apo problemeve të ndryshme që kanë ndosur gjatë operimit. Me që jemi të operimet, a mund të trajtohen me fizioterapi edhe gratë shtatë zona ose edhe pas lindjes? Si ndikon fizioterapia të këta? Fizioterapia ka gjetur një përdorim të madhë edhe në këto probleme. Duhet ditur që gjithmonë primarë është shëndeti i nënës dhe asnjëherë nuk duhet të kanoset shëndeti i tyre. Fizioterapia gjen një përdorim të mirë duke filluar gjithmonë me ushtrime të lehta, të buta, duke ndihmuar nënës që të forcohet më njëherë pas lindjes. Do të thënë, para lindjes nuk është se...
edhe para lindjes janë disa ushtrime të cilat përdoren për të ndihmuar nënës që të kenë më të lehtë gjatë lindjes. Atëherë janë ato ushtrime që kombinohen njëkohësisht me ushtrime të jogas, të cilat ndihmojnë që nëna të ketë gjithmonë më të lehtë edhe lindje. Po besoj që edhe shikuesve ju intereson, a janë të shtrejta, a është të shtrejt fizioterapia? Fizioterapia nuk mund të thejmi që është edhe një profesion shumë i shtrejt, duke e ditër që shpesher edhe fizioterapia ka ditër që shumë personat i largoj edhe nga tretmani operativ. Kështë duke e ditër që një tretman operativ është kogja i shtrejt, atër fizioterapia duke fillua një seans nga 10 euro deri 20 euro, atër ka raste që dikun me 50 ose 100 euro përfundon edhe shërimi edhe duke shëruar edhe duke mjanuar tretmanin operativ. Dhimbja e qafës është shumë e përhapur. Pozicionet jo të përshtatshme të qëndrimit në këmbë apo ulur, mbajtja e takave të larta, artrozat apo tensionet nervore janë të gjitha motive për të shkaktuar dhimbje në këtë pjesë të trupit. Shumë shpesh në paraqiten edhe dhimbje të qafës dhe të shpinës, cilat janë në fakt pse na shfaqet ky problem? Duhet ditur që kolona jonë vertebrale përbën nga 33 dhe 34 vertebra, atër se rezultati qëndrimit jo adekuat të trupit, pastaj kote fundit ka ardhë të zhvillimi teknologjisë gjë që në ka përkesuar edhe situatën tonë, duke filluan nga dhimbjet e ndryshme të qafës, belit, atër kemi problemet të shumëta të cilat fizioterapia kote fundit ka filluar edhe të trajtoj. Ndër problemet të mdoja e në ato cervikalgji që futën në regionin e qafës, rezultati qëndrimit jo adekuat të qafës, pastaj traumave të ndryshme, problemet të tjera të cilat lidhen edhe me pjesën e kifozët të toraksit apo torakale, pastaj edhe dhimbjet të ndryshme të cilat kanosen edhe në pjesën lumbale apo në pjesën e poshme të belit. Po mund të na demonstroni se si duhet qëndrojmë për të mos pasur këto dhimbje? Gjithmonë trupi jonë është i ndërtuar në atë formë ku pjesa e qafës e ka një lakes të letë, pastaj pjesa të rakale fillon me një gungë shumë të letë dhe duke përfunduar përsëri në pjesën e poshtë me një hark të letë. Gjithmonë duhet të krijohet këty në zonave ashtu si që trupi jonë ka ardhur në këtë jetë me ato forma apo lakesa të ndryshme. Në qoftë se pjesa e qafës gjithmonë anon para, atë duhet të dim që do të paraqiten disa probleme dhe gjithmonë koka jonë duhet shkuar mbrapa. Atë arsye që edhe të minjanohen këto probleme të caktuara. Ashtu njëkohësisht duhet merret edhe pozicioni jonë gjatë ditës së përditshme apo gjatë fjetjes, gjithmonë duhet krijohen kushte adekuate trupit tonë që mos të vijë deri te një problem. Po është rëndësishme qëndrimi i duhur, domethënë pasi që tani më jemi të sëmur, apo më nuk luan rol nëse qëndrojmë duhur, duhet patjetër ta vizitojmë fizioterapeutin. E mire së është pa tjetër të bët një vizit sa do e vogër të një fizioterapeut, për arsye se ajtë gjithmonë do t'jabë disa këshila para se të trajtoj pacientin. Edhe kur pacienti vije të kneja, ajtë gjithmonë se rezultati dhimbjes që ka në pjesët të ndryshme të trupit, ajtë do t'a merë një formë apo një pozitë të caktuar atë të qëndrimit për arsye që mos t'i vije deri të kë dhimbja. Kështoj që gjithmonë duhet fillimisht gjindë shkaku, problemi të trajtohet e pastaj të japën edhe këshila se si mos vije përsëri prapë të ai problem. Po, cilat janë simptomat e para nëse kemi dhimbje të shpinës ose të qafës? Gjithmonë simptomat e para paraqiten me një dhimbje të lehtë në pjesën e ku shkaktohet vetë problemi, pastaj mundet të paraqitet edhe parastezion apo që është pirje përgjatë këmbës, qëndrimi jo i mirë, humbje e forcës muskulare, edhe pastaj mund të vijet edhe të problemet të ndryshme të cilat mundet me shkaktu si rezultat i dhimbjes së madhe të shpinës, problem në jashtëqitje, urinim e problemet të ndryshme. Tek të rriturit, dhimbjet e spondilozës janë pothuajse të pashmangshme. Çfar preferoni ju si fizioterapeut? E dim që gjithë ata pacienta që kanë probleme me spondiloza, atër gjithmonë marrin këshilla të ndryshme dhe bëhet një plan program se si trajtohet edhe në kushte shtëpiake. Për arsye se shpeshher kemi mësuar që spondiloza tek ne është e pashërueshme, atëherë gjithmonë merren disa nga këshilla se si duhet menjanohet dhimbja. Për shembull qëndrimi i qafës, një masazh lehtë afër muskujve paravertebral të qafës, pastaj edhe shpeshher të vizitohet fizioterapeuti që të bëhen disa trajtime për lirimin e dhimbjes të këta persona. Po si duhet t'ja bëjnë ata personat të cilët në fakt rrinë para kompjuterit gjatë orarit të punës, themi 8 orë punë rrinë para kompjuterit, ose edhe ne që gjatë ditës rrinë me telefonin kështu në dorë?
Zakonisht pas tensioneve të ndryshme që japim pjesëve të ndryshme të trupit ton, atë rekomandohen edhe disa lloj zgjatje të cilat menjanojnë gjithë atë tension që kanë marrë muskuj apo gjithë atë shkurtim që kanë marrë muskuj gjatë kohës kur ne kemi qenë të zënë në punë. Kështu që gjithmonë rekomandohen disa prej ushtrimeve që përcjellen gjithmonë me zgjatje që mos të vijë deri te një problem i ndryshëm i një regionit të caktuar të kolonës vertebrale. Lojrat e tepërta në celular, qëndrimi me orë të tëra para televizorit e internetit, si dhe çanta e mbushur me libra, po bëhet shkak për shfaqjen e deformimeve të shtyllës kurrizore që në moshë të vogël. Ky shqetësim çdo ditë më tepër është një problem i vazhdueshëm për shumë prindër. Por pas të rriturit, kemi edhe fëmijët të cilët në fakt të mbajnë edhe çanta shumë të rënda. Sa ndikon kjo në shtrembërimin e kurrizit ose në dhimbjet e qafës dhe të shpinës? Në kohët e fundit kemi pasur shumë pacienta me probleme të ndryshme që ka sjellur si rezultati i qëndrimit jo adekuat të trupit, pastaj çantave të rënda që fëmijët bojnë për në shkollë, atëherë janë paraqitur disa prej patologjive që kanë japur probleme të ndryshme. Një ndërtu është skolioza, që është një devijim tridimensional i boshtit kurrizor, pastaj është një farë gibusi i cili shkakton edhe dhimbje të ndryshme në shpinë. Shajat e para tek ta fëmijë, përveç që mundemi të vrim në shajat duke kthy personin mrapa dhe duke shiku lakesën që e ka marrë, atëherë shajt e para që do të jenë një dhimbje e caktuar apo kufizim i lëvizjes, të cilat edhe pastaj fëmijët vinë tek ne për tretman. Por çfarë duhet të bëjnë këta fëmijë? Duhet të shkojnë në një seancë terapeutike apo mos ndoshta do të kenë edhe pasoja më vonë, në moment nuk do e vërej? Gjithmonë duhet të vinë për konsultë spaku, për arsye se ne në bazë disa hapave apo parametrave do të caktojmë disa nga faktorët që kanë ardhur deri te ai problem dhe fillimisht të menjanojmë. Pastaj në bazë të tyre duhet të bërë një plan program se si duhet trajtuar dhe duhet parë gjithmonë shkallën e devijimit të atij segmenti. Qose shkalla dhe vimi të ajë person është deri 12, deri 15, atër mund të fillohet me disa ushtrime të lehta. Mirë, po në qoftë se kalon deri 21 apo 25, duhet patjetër të rekomandohet terapia fizikale. 25 e lart, atër janë disa korseta të cilat vendosin që të ndihmojnë boshtit ton kurrizor të marrë pozitën adekuate, pastaj në qoftë se shkalla e vimit të këta persona është më madhe, atër patjetër duhet të konsultohet me ortoped.